Publikoi votën në TikTok, procedohet penalisht 46 vjeçari shqiptar në Itali. Drejtoria vendore e policisë në Lezhë ka proceduar penalisht në gjendje të lirë një shtetas 46 vjeçar pasi publikoi në rrjetet sociale një video që shkel fshehtësinë e votimit. Sipas njoftimit zyrtar, shtetasi RZ me banim në Itali akuzohet për veprën penale shkelja e fshehtësisë së votimit pasi në profilin e tij në rrjetin social TikTok ka shpërndar një video të regjistruar gjatë momentit që plotësonte fletën e votimit. Materialet procedurale janë referuar në prokurori pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Lezhë, ndërsa vijojnë verifikimet për të identifikuar raste të tjera të ngjashme.